Si mund të shmang me konfliktit me kafshët e egra gjatë të eksplorimit në bjeshkë? Qa du të me bohe? Shumë dhe dalë, s'kam një uri kur gjo, bismillah, si podobrancë, dil në malë edhe hop, arusha, ndelë për para, ku e të shkuti, ku më dalë malë, për edhe unë jam malë, për edhe unë jam malë, edhe, e cëkati, shkati bëjmë shti? Duhet të martohesh me një grua të egër. Të të mësoj. U bllokoi interneti. Shkoj, shkoj. Duhet të martohesh me një grua të egër të të mësoj. Mos më thuj që i ki këto një uri për shoshtone. Po, vëlla. Të të shtavet e majnë. Për zotin, për zotin që sot ma ka qonë një video live ma arushën mal grua jeme. Për Allah të bëjbeje. Shoqëu të marrushën. Shoqëja jeme ma arrushën 4-5 metra jon afër. Ma çoj parës videon tu qen me ju, me ti. Ma çoj një video, tha shife, nuk e kishte incizuar mirë se ishte si prej panikës nuk e kanë kap mirë. Shif Alaudin, kofsha. Ma e rrezikshme në planet o njeri. Ta kesh është qartë këtë. Kofsha ma e rrezikshme në planet o njeri. Edhe këtë pyetje arrushat në podcast. Ja bëjnë njëna tjetërës, kur të balafatjohësh me njerë. Qka bënë ti? Në një univers paralel, arushat, kur janë në podcast edhe i thot arushës tjetër, i thot ti kur balafatjohësh me njerë, si ja bënë, si shpëton. Ata ka një instikt që largohen vetë. Edhe zakonisht në momentin kur njerëzit janë në përmal, arushat flejnë. Arushat, mendoj gjithë krijesat, janë të izolume. Shife e përshëndes shumë Arian Mavrikin, dostin tonë prej Kosove, a i dje ishte në të tof. A është ai fotografit e manjak të kafshëve, po. Ajo, babalari dost. Ajo, shotë që jem, miku jem, i shpis, e përmendi sonde se gje ka konë të tof, a unë isha zanë. Ta kësha ditë e kishpi marë podcast. Po, edhe vim pse jo. Edhe Ariani, inshallah nuk ka mërzit për Zotin, se së nisha në të toftë të teatri e ka ban një ekspozit me gjitha pikturat e veta ma interesante, edhe shife videot kurthe kamera që i ka Ariani në për terenet të ndryshme në për mal, kur dalin kafshet, dalin ose herët vonë, je jafar lafi, kumë thonë, ose herët vonë. Ose natën herët. Ose herët vonë. E, të mbëjni mims, nuk meme. Edhe dalin herët. E ku mvrejt Arusha qëtunën pinë 6-5 metë e kishtë atë ororin, kur dilke? Bash Ariani kër i qetë edhe me orën të kamera, kjo është ati. Pra dalin në momente dhe në kohë kur nuk janë njerëzit në levizje.